Jemi në studio të dashur shikues pas dy materialeve që sapo ndiq që tash është koha për një bisedë shumë të këndshme. E kam një mysafir shumë të veçantë realisht. Është një voglush i cili me zërin e tij ka manitur të gjithë. Ai është Dior i vogël. Përshëndetje Dior. Si të kemi? A jemi Dior mbi emrin? Krasniqi. Mirë se ke ardhur. Na ke pru dhe pajisjet këto? Super! A din që është Dior, na bashkë kena me bo pak intervise, ajo që ka të di me bo mas mirë të është këndime. Kur ke fillu me këndu? Po i mos të është 7 vjetë. Po sa vjetë kje me ty mëre? 19 vjetë, mashala. Në cilin klasë je? Gjeta. Pri cilit vend vjen? Suarenka. Nga Suarenka. Edhe, a vjen Prishtin, a të pëlqen Prishtina? Vjana, ani mirë, shumë tash edhe me muzikina me pa Diorin gjithkon. Edhe, ty të këm pa të këndu veç balada, këndon veç balada dhe kënd tjera? Po, një e veç balada, ta një pa shqip. E pse veç balada? Se, unë pëlqenj shumë, edhe i du, edhe i knë. Edhe i dënë, edhe i knë, mirë shumë. Tash, a ki qaf me bu videoklip, kënd këtonë edhe krejt? Krejt që tu i kemi i bovat, a kona e kush familja që mirët me muzikë? E kam momin, shkur të Krasniqin, këmë nga përdozma, edhe jo. E përshëndesim shumë momin tënë? E përshëndes momin shumë, po edhe Gjogji, unë ka shtim muzikë, ka të mu me mësu me muzikë, bovë nga përpo mas shumë dhe gjithë familjes, e përshëndes shumë bovin, jo edhe në Krasniqin, po edhe familja unë ka përpoqë. Ti s'pas ke emocione heq? Ti intervjisat përbëjshë super, pa emocione, pa sene dhe garante dhe kur të këndën s'ki emocione. Cila kong të pëlqen mas shumë të ty? Konga Lagje, Jojnës të Leja, e këne mas shumë të pëlqen mas shumë. Ok, a ke njës me përdur Facebook-un a ju? E përdur edhe Facebook-un, edhe Instagram. Ani kur po t'vin ato komentët që përpëlqen, ndosha përpëlqen që shpo këndën, që shpo ndihësht e? Gjithë ata që më përkrojnë, a falimderit shumë. Djerë, falimderit shumë ti që ke arë sot për Suarekës. A është Suareka me shi a me djelë? Së dukon me shi, po ditë tjera është me djelë. Ditë tjera me djelë, mirë shumë. Unë djerë nuk du me të mundu shumë për intervista. Ti e ke përrua dhe Sintën, a i thunë Sintë këtina. Qëfar Sintë është, a dhe nuk ma së figu? Mirë shumë, atërë po vazhdojnë edhe veç këndone, po Pra të dashur shikues dhe ndjekim performancat nga Dior Krasniqi, një voglush i cili ka bërë shumë, tash i ka bërë shumë publikun për veti. Atër Dior, për 2 minutat. Lagje, lagma je, u shëdi me kanje, Sytë tu kusht të she, apo më dështat jetrin e ke, jam gjelo shumë, mirë më nje. A, ka shumë ko që s'jela nru, apo më dështat më ke arru, të lutëm theu, s'muj me duru. Jo, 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 së lejo
të qo më zil takim të gëvendion dë gjo zemra që të thot nuk e dobi për një që dërdin lot nëse pëndoesh e di ku pambet nëse sja me ty Kambet, nëse sja me ty, kandrujet Sot, a nëse rëkuptot Dashnin e vjetër se haron Ndoshta, këtë mu më haron Zëta një dit, pra mu më kërkën nëse pëndoesh E di ku kam vet, nëse sja me ty kam drujet Nëse pëndoesh, e di ku kam vet, nëse sja me ty Te që me zamar Enda gjonë këtë këngën ti Me unë këndaje Ti ndëgjosh Në ngove të në duro Dhe aspak më të zemro Unë këndaje Ti ndëgjosh Në ngove të në duro Dhe aspak më të zemro E natë e mja që pikojn se sa të dum të tregoj e lotë e mja që pikojn se sa të dum të tregoj e mire din që si jam fajtor dashuria jo së mbaron dhe di me së së shon mire din që si jam fajtor dashuria jo së mbaron Ta kujtoj da shurin ton Mire din që se më fajtor Dikush jetë në kando Da të që në kujt në pajabo Mire din që se më fajtor Dikush jetë në kando Da të që në kujt në pajabo E latë e mja që pikojnë Që sa të dun të tregoj E lotë e mja që pikoj Sa të dun të tregoj Ma në fun ma për qafo Dhe shuria jo më së mbaro Dhe e di me së sërsho Ma në fun ma për qafo Dhe shuria jo më së mbaro Dhe e di Bravo, Djal, bravo! Ja. Që shka ljove? Shumë. A po të emocione? Pak po po. I ka ljove, a? A ne shumë mire dhe neve na kësi edhe kësi momente bashkë me shi, me vuj, dyqysh, ku e dimë rëti qa o dashnia? Po që shë ku një Keni kong. Mirë, tash na kena me të pritë në studio me ardhë edhe me kënu ju. Veç balada, po dhe kong me këcy me vale. A din me këcy te? Ja. Zden me këcy, a veç din me kënu. Edhe tjetër shumë mirë, që kja është më rëndësishme, a me ditë me kënu, na ke sjellë emocione shumë mira këtu në studion, të falenderoj që e ardhë, pira o vecit, apo? A Suharekës? Suhareka ka këngëtar shumë të mirë, edhe ti kemo bu një këngëtar shumë e mirë, unë e di që shumë shpejt ki marrë me naj projekt, me naj badat ose diqka, falenderit shumë edhe një herë. Falenderit shumë a bjuve, i përshëndes tyve, falenderit. Stafën e juve,
jam kënaqësi që jam këtu, faleminderit për ftesën. Kuku, qa kuki ti mu bu gazetar. Faleminderit edhe ty edhe kina me të po prap në studio. Mus në haro, okej? Pra të dashur shikues, siç e pati, kishim një bisedë shumë të shkurtë dhe shumë të këndshme bashkë me Diorin e vogël, Dior Krasniqi, i cili e pati edhe vetë se çfarë çysh këndoi live realisht. Tash nesër mundeni me pa me ndaj projekt diçka të ri, kështu që falenderoj edhe një herë Diorin, ne po shkojmë me një shkputje të shkurtë dhe kthehemi përsëri në studio.